Përshëndetje. Këtë video do ta bëj për meditim të shkurtër, të shpejtë që ne kemi bërë në live me meditim dhe të gjithë nxënësit e kërkojnë dhe po e regjistroj. Pra, është e shpejtë që ta bëni shumë shpesh, ta mbani si reels, ta dëgjoni shpesh. Merr frymë thellë. Kjo çbllokon çakrat. Mjafton 5 minuta ju do të ndjeni një energji shumë të bukur brenda vetes. Pra, merrni frymë thellë. Okej, okay, dhe përqendrohuni. Te çakra e parë, te çakra e tokëzimit. Dhe do thoni tre herë këtë fjalë. Jam dashuri. Dhe ndjejeni këtë frekuenci. Jam dashuri. Jam dashuri. Merrni frymë thellë, nxirreni jashtë. Vendosni duart tek barku. Merrni frymë thellë, nxirreni jashtë. Thoni, jam besim dhe ndjeni frekuencën e fjalës. Jam besim. Jam besim. Merrni frymë thellë, nxirreni jashtë. Rikthehuni te stomaku. Merrni frymë thellë dhe thoni jam falja dhe ndjeni frekuencën e fjalës. Tre herë, jam falja, jam falja, jam falja. Përqendrohuni tek zemra, vëni të dy duart te zemrës, merrni frymë thellë, nxirreni jashtë, dhe thoni, jam mirënjohje. Ndjeni frekuencinë e kësaj, jam mirënjohje. Jam mirënjohje. Merrni frymë thellë dhe përqendrohuni të vini dorën te gryka dhe thoni Jam paqe. Jam paqe. Jam paqe. Dhe ndjeni gjithë energjinë te kjo pjesë. Përqendroheni syrin e tretë te syri i mesit dhe thoni jam në shërbim të të vërtetës sime të lartë. Jam në shërbim të të vërtetës sime të lartë. Ndjeni frekuencinë. Jam në shërbim të të vërtetës sime të lartë. Merrni frymë, nxirreni jashtë dhe përsëri përqendrohuni te kjo pjesa e lartë. Te gjithmonë te kjo që kemi aty. Dhe thoni, jam një me gjithçka. Jam një me gjithçka. Dhe ndjeni frekuencinë e kësaj. Jam një me gjithçka. Merrni frymë thellë dhe vëzhgoni menjëherë aurën tuaj, si ndiheni dhe do kuptoni që kjo do t'ju sjellë direkt në qendër. Mund ta bëni sa herë që të doni. Ta keni si një udhëzim tuaj të shpesh. Dhe më besoni, kjo gjë e thjeshtë mund të ndryshojë gjithçka. Faleminderit shumë. Më ndiqni, do të keni shumë meditime aty dhe çdo javë kemi meditime live në të mërkurë. Namaste.